Pa humbur kohë të shkoj me formacionet e të dyja skuadrave. Fillimisht shkoj me Malishevën në port, do të jetë Flamur Gashi. Më pas në krahun e majtë mbrojtjes Arbër Pira, në qendër Dren Kryeziu dhe Agon Gjaka. Më pas në krahun e djathtë Gentrit Dumani. Në qendër të mesfushës Agron Bruqi dhe Donard Vitia. Shkojmë tani edhe me formacionin e mysafirve. Florian Smakiqi, pas zëvendësueshëm në portën e Feronikelit. Më pas në krahun e majtë Endrit Kastrati, në qendër Azem Bejta dhe Lapidar Ladrovci. Bujart Dren Gashi. Në këto momente fillon sfida në Liman Gjegaj. Më duha se ishte skeme përgatitur kjo goditje me kokë. Pevçeli, lëvizje fantastike e ti. Vitia, top në thellësi tani. Të shohim mundësia e artë kjo për Malishevën. Përfundon topi pran vijës, pran portës së Smakiqit. Hasan Hyseni ishte në rast ideal. I mbuluar nga Kastrati. Pevçeli, mundësia për goditje. Përfundon larg portës Arbër Pira me top në thellësi. Pikrisht e kërkoj më të rëzikshme në stullë qakun. Mucija për goditje, tani vjen goditja. Qfar të upi mirë, tani për Dren Gashin. Kjo mund tjetë rëzikshme për ngot. Nga Gjaka, mucija për Bear Malicin. Blokot tentativa e tenton edhe Berat Ametin. Nga të rohën dyshja e skuadrës e Feronikelit në betet. Rasti i pashfrytzuar. Të dy kanë mundur në këtë rast të thonë që e patëm situatën e qartë për goditje. Olivier në anën tjetër, goditje e ti, intervenon Smakiqi. Në pi gjatë për San Hyseni, tani mundësia për goditje. E bën një gjëtë të tilë. Më larkë portës është Bruqi, letë Pira, kombinime të shkurtra, Pevçeli, topi gjatë për Olivier. Harkimi në zonë. Në shtyllën e dytë tani del Hyseni në duel force, edhe njërë tjetër në rast të mirë Hyseni nuk ka rinë të dërgoj topin në port. Tender prerja, markimi në zonë. Godet skuadra e Malishevës për ta zhblokuar rezultatin në minutën e 62. Në delir tifozët tornado, ndodhe një tornado e vërtetani në këto momente para zonës Feronikelit. Realizon Donard Vitia, i cili pak më herët pati problem me mbrojtësit e këmbëve, të cilat i ranë në fush dhe më pas i vendosi ato unisë për para dhe arriti që me kohë të realizoj. Ban Shabani me ekzekutim, arkimi në zonë. Në momentet e fundit intervenon Gashi. Mjaft e rrezikshme ishte kjo situatë, do ta shohim edhe një herë në gjirim të ngadalëzuar. Shihni edhe një herë. Plana ishte pranë goditjes së topit. Në momentet e fundit Flamur Gashi e shpëton portën e tij dhe të Malishevit. Më shumë minuta apo asnjë. Arrinte të fitorja e tretë në Super League skuadra e Malishevës me një gol të realizuar.